Këtë fundjavë, Fieri përjetoi shpërthimin e radhës. Një tjetër objekt i ndërtuar në anë të lumit Gjenica u hodh në erë. Për shembjen e godinës u përdoren 5 kg lëndë plaste, të shpërndarë në 300 funele gjithsej përgjatë trupit të saj. Objekti 4-katësh ende i papërfunduar ishte ngritur 15 vite më parë. Fillimisht u planifikua të rrezoi me fadroma, por më pas, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit vendosi prishje me shpërthim të kontrolluar. Si çdo herë tjetër, qytetarët Fierak ndoqën me vëmendje operacionin. Objekte të tjera që ndodhen përgjatë lumit Gjenica pritet të shemben javët ardhshme.